Mirëmëngjes të gjithëve. Ju përshëndesim, mjaftë të mbar edhe muaj të mbar. Mirëmëngjes Albana. Mirëmëngjes, muaj të mbar. Me gjithë energjinë që duhet të nisi një javë në mënyrë që ne të kemi mundësi të tregojmë që emisioni juni mëngjesit ka pikërisht këtë qëllim. Të japim një energji pozitive, të japim rreze dielli, sepse në çdo rreze do të përcillet kjo energji. Pak a shumë një copës mirësie dhe mëngjeset janë të rëndësishme për mbarvajtjen e ditës. Aq më tepër kur ne dim si e nisim, kur marrim energjinë e duhur edhe nga një kafe turke, ndaj. E dua. Kemi filluar që t'ju shoqërojmë juve në kafen e mëngjesit, të cilën sot. Hapi dua. O bura. Dua kafe. Ja. Dua. Kafja turke, dua kafe. Me të cilën ne nisim çdo ditë mëngjesit sot me Albanën, por sot është kujdesur Albana që përveç kafes, pra këtë kafe do ta shoqërojmë edhe me biskota, të cilat i ka edhe në gatimin e saj, në recetën e saj. Pak më vonë, apo jo, apo tani e kemi mbërësirën. Pak më vonë. E tregojmë të parë, recetën tonë të parë, shpjegojmë pak a shumë produktet dhe i vëmë punët para sot. Pa. Ta marim këshu shtruar. Kemi një recet vallanik me peta. Pra, shtrojmë pet, e vendosim në furë, në furën që unë e kam në 250 grad, Oniki, ja, e shikon që unë kam arru, po mos kisha ty unë korba, që do bëja. Pjesën poshtë nuk e dua fare pjesën poshtë, vetëm lartë, vetëm lartë. Vetëm lartë. Sa që regulohet, vetëm lartë më duhet ajo. Dallanikun, recetë, besoj e ju glindjes është kjo, se më kujtohet kur e gatuanim. Kur gatuan të gjyshja, me pecë të cilat i pjek, pastaj i nxjerr prapë. Si puna e flis? Jo, si flija, po si puna e flis? Procesi. Brumi është i petullave, si i krepave, palaçinkave. Kemi ne, ne kemi gjuhën tonë që ne kemi filluar dhe i kemi zëvendësuar që shumë gabim kemi bër. Shumë gabim kemi bër. Pra më duhet miell. Kos. E ku shkojmë? E ku shkojmë pa zënin me asnjë vend. Sikurse kam djathën, sikurse kam gjalpin. Tek gjalpi më duhet të jetë i ngrirë nga frigoriferi. Hapim kafën. Vezën. Niki, pra sa të bëdojnë që kafen tu, tu ma më shto, do të shtoj 500 ml ujë dhe tjetri në kosë. Të gjithën sa si në kosë? Opa dhe me kështë kondi, ajo ka jo të gjithën jo, 500 gjysmën. Kjo është një litër shë? Ajo neto ka 490, 10 gram shkojnë në ambalajin dhe këto. O, zotë i matë, kur është fillimi muajt? Kur është fillimi muajt është? Një litër është kosi. Një litër gjysmën oda, po. Unë jo, oda gjysmën, po thuaj 500 ml, me sa kuptoj nga... Atere, sa të bëj dhe unë i qip kafen... Ti përzije, ti përzije! Edhe unë, që s'ke mundin edhe tek... Jo, se po u derës kafja... A manë... Shion ajo, nuk shion, se duhet a i kose. Pare, pare, para shimi, ta e ka, ka e, që më duhet mua. Do të shtoj të gjithë, kripën... Kripën, sodën... Sodën... Pakës sheqerë, i përzijem... Krip, sot, pak sheqer, uj edhe kos, edhe një kokërbez, deri tani për dallanikun. Ua, ata kanë bërë? Si marin termat emratë. Për merak ta kanë bërë. Naj, kosje. Të lumët, falem derit shumë. Ja, dhe qik, dale. Ditët e tjera do kujdesen të apëri unë. Skaqë, me knajsi të apëri. Absolutisht fare. Deri sa të mësojmë këtë ajkosje në duhur të kafes, na bëjmë mirë dhe juve gjithashtu të mbarë. Jam nona vetë. E kam sëpa që kalama. E kam sëpa që kalama. Po, nga ty kam filluar të api pa sheqerë. Pa sheqerë. Po, kemi biskota. Kemi biskotat. Kemi biskota. Tani, te dallaniku, duke patur parasysh që produkti kryesor është kosi dhe uji dhe kalojmë në dall pastaj dhe merr emrin receta dallanik. Kam përshtypjen duke qenë se ky është një proces që shtoj. Njihet se si e përgatisim dallën, dallin në shtëpi. Dhe tani, dhe duke qenë se brumi zihet me dall, ka marrë emrin dallanik, kosanik, ka dhe gjizanik. Gjizanik, po. E ka bërë gjizanik. Gjizanik e kemi gatuar këtu në... Mjeli më duhet të ashtoj gradualisht. Po ja, në me të ndimoj unë këshu me. Këshu marrë në i lugë më mirë. Ja, me ja, ku i kemi dhe lugën, pse? Asë gjënë nuk kam e vështirësi. Këtë tani petë-petë do t'i pjekim më shumë. Po. Në furë. Pra mos haroni furën në 250 gradë. Ne do bëjmë proftë parat, normalishtë. Edhe më pasë,
paralelisht duke gatuar një recetë tjetër, një recetën tjetër dhe Niki duke bërë shtresat e kësaj që të jeni... Këto piqen njëra pas tjetër dhe më pas po, servirën me djathë? Po, për 5 minuta dhe vetëm shtresa e sipërme. Unë them të drejtë në kisha dëshirë të sillja flin. Flin me korend. Do së por, shumë mirë. Flin dhe shumë saqin, mirë dhe. Saqin me korend. Por do më merë të shumë kohë. Dhe thash, lëre, ta lëm një ditë për në bache. Po. Të dyja aty ku të pim kafen, bashk, çuku. Bëjmë flin aty, po. E bëjmë flin. Me lafror me ja, saq. Ja, me që unë të kam nga juglin, ja juglin e do bëjmë. Pra nuk mund t'ja marim do të të flin kuksianve. Jam të pari që më natë gjë, të them të drejten. Do më thëmë në e mirë një lakrori. Shat e zanat. Shat, jo, më përmi, unë e kam një rinë nga juve që kështu si. E kam një rinë nga juve. Duhet jetë shumë i hollë, si i krepave, apo? Po, i plot. Edhe pak, asë më duhet. Ta provojmë të lupa ndoshta. Ja. Deri sa ne të shikojmë, ne kam thënë gjithmonë që është në varësi sa lagështi ka mjeli, ose thatësira dëndësia e mjelit. Po, e vërtet. Dhe pastaj, unë kam zgjedhur mjel dieta, që është më i miri në treg. Është gjithmonë të nxjerr faqe bardhë. Nuk ka filma, fare, as filma, as filtra, as një gjë. Nuk ka nevoja të ndërron, të sipni. Shifë, ja. E përdorni direkt në gatim. Po pra pa filtra, gjitha, kjo është. E. Filtrat janë kudo sot. Te mjeli nuk e kemi këtë mundësi. Disa variante të mjelit dieta, po ja u tregoj, kemi edhe këtu në tryezën ton. Mjelin dieta për gatimet e brumit, çdo lloj gatim brumi, si byrekun, ashtu edhe bukën, ashtu edhe ëmbëlsirat, po biskotat, gjithçka tjetër, dhe pastaj numri 1 në treg për prodhimin e mjelit të mistrit. Mjelit të mistrit të bardh apo edhe të verdh. Kemi dëshmuar dhe kemi treguar se me këtë mjell çfarë nuk mund të gatuajmë, gjithmonë duke moderuar dhe duke sjell regjime dhe dietë të ekuilibruar në familje, sepse po themi do gatuajmë çdo ditë brum, çdo ditë gatime me mjell. Por atë ditë që do gatuajmë, atë ditë do kujdesemi që të zgjedhim produkt cilësor. Kjo është e rëndësishme për ta theksuar, që edhe ta shijojmë, por edhe të mos na bëj dëm. Gradualisht, shiko, gradualisht. Unë ditë të marrë mjellin të ajetë gjithë masën, gjithë sasin, për jo. Jo. Nëse duham diçka që ta bëjmë me marak... Në kemi masat fiks. Si që ta ko... Ti shojmë pak edhe masat e tjera fiks, ndërkoj që do luem edhe tepsin, ku do t'i vendosim garush dhe garush dhe themi ne, për t'i pjekur petët për dhalanikun. Dhalaniku, receta tradicionale, ka këto përbërës, kemi 500 gram mjell gruri, 500 ml kos, 500 ml ujë. Pra, për t'ju ndihmuar, tre përbërësit kryesor janë në të njëjtën sasi. 2 filxhan kafeje vaj, 100 gram djath të thërmuar, 1 kokër vez, 1 kubik gjalp i ngrirë, 1 luk çaj sod, 1 luk kafeje kryp, 1 luk kafeje sheqer dhe pak piper të zi. Pak, sa për ta ngacmuar. Sa për ta ngacmuar është në fund fare, ja. Një prekje, kaq. Një prekje, kaq më duhet. Pra, që si është shtresa, kam edhe pak mjell poshtë, që unë nuk e shtova, sepse mendova që kaq është e duhura. Sepse mund të jetë kosi pak më pak. Tani, që kemi shtuar, i bjeta luim me pak gjalp, ndoshta, të pësim, ose me vaj, ose me gjalp. Jo, kemi gjalpin. Më mirë që ti japi dhe aromë të mirë të gjalpit, të kësa piqen, në fakt edhe të krepat. Një sekund. Êshtë mëse e shishme kur vendosim gjalpin për t'i pjekur ato, ja. Fjesht të luem ja, dhe ato aromën që i ka. Më pëlqen, si dikur. Që veproshe ja. Në ato tepsijat prej, që materiali ishin ato, aluminium, nuk e dja ka. Aluminium, unë e kam akoma atë, e kam në tepsin e baklavas. Ajo ishe shkretja 500 që e madhe ishte. Që i rinim gjithë konë si për, ndërsa të bëje baklavaja, bjureku, apo qarë. Dhe kërë qonim të furtari, na jepte një bilet vogël. Bilet vogël për? Po, edhe ajo pjesa në vënd të vendose një trekëndsh prej alumini me numër, vendose
në mes të tepsis për të treguar dhe biletën që ti kishe marrë që 32-shja, 30-a, 2-shja, ku e diun, dhe thoshe 2-shin edhe ai mes të tepsin që shkruante ajo kubiku i vogël i treguesi që ishte tepsia jote nga ndonjëherë, pa tjetër që ngatroheshin tepsit. No, ndonjëherë ngatroheshin, të rofë spuna pastaj. Shko, vendose këtu që mos pikoj. Bravo. Brenda dhe tani vendosim garushde. Hajde me bismila. Hajde bismila, mbar. Opa. Tani do ta lëm që të përhapet. Pra nuk i skuqim, por i vendosim në furrë. Do pastaj servirën jo me djath, sipas dëshirës. Kjo është shtresa e parë dhe e vendosim? E pjekim shtresën e parë, do ta largojmë në furrë. Më pas dhe do vendosim shtresën tjetër. Ati largoj dhe unë këto, e shoqërojmë. E kemi vendosur për lart me djath. Pjekjen te furra. Me djath erzeni, mund të jetë djathi i bardh, djathi i kaçkaval. Kështu që produktet e mia i lëm këtu. Po, tani nëse filloj unë të them te salmoni, unë e di shumë mirë që nënat në mosh do marrin mitrolozin e fat dukshëm edhe do të lën. Po ku vi Albana do na shkosh te salmoni do më thon mua. Po patjetër që shkon te salmoni. E, shiko. Një herë në kaq marrim diçka që ta. Patjetër që duhet. Jo, aty. Si për kësaj do vendosim? Po, patjetër. Po, ose dia kështu. Po. Ja. Mendova se u ngjit kjo tani dhe s'kishte. Jo, është shumë mirë. Mundësi që ta hiqni. Vetëm ai pa këtu se. Kujdes. Pra mbi petën që u poq, sërish do ta lëmë. Prandaj duhet e ngrim nga frigoriferi, po po. Sepse nuk është kështu, ta lëm pak më pak të aq 5 minuta duhet. Jo, jo, duhet tamam kaq, sepse pjesa tjetër që ne do shtojmë e zbut. Ç'na sulli këtë recetë kaq të vjetër. Pra, që i bie kjo e këto të fundit të poshtmet, i bie të piqen më shumë. Do bëhet kështu pet të ngjitura me njëra tjetrën këto. Me një lukë mbas e hapi. Jo, ja, kështu me kështu. Më kollaj, fare, ja. Okay. Opa, ja. Ja, gjyra të thjeshta. Unë e di që ambisa duan gjyra të thjeshta, jo lodhje. Sa për të lodhën vetë ato, nuk ka nevojë. Me që këtë orezën? Gjatë gjithë kohës që ne ishim, ju kishit pushimin tuaj, ne kishim pushimin tonë, jo, ne s'kemi asë njerë pushim, sepse bëjmë shtresat e... Vazhdua me shtresat e... E dalanikut. Unë i kam vënë dhe një shtres tjetë, dy shtresa i kam vënë, sepse më duhet 5 minuta. Sa është me vogël tepsia, aq më pak minuta duhet. Çdo garushde do 5 minutë që në vetë. Po, fix për atë mua më duhen dy garushde, sepse është një garushde e vogël, garushde, qepshe, hani ki tjetër, qarë, është një tjetër, më që mua... Felashke, më... A, më e fke felashke, asë më kujtoj. Kjo recet, këshu ka lezetin të gatuash, me... Po, me felashke. Që të thuash, si që do... Dialekti zonës, ku është marë receta. Tani, po, si edhe dhe... Dhe alanikun, se kemi dhe plot pet për t'i pjekur. Ja, ku i kemi këtu. Ja, kështu. Do thoni ju ka pak punë. E, ka pak punë, po. Po shia në fund pastaj e justifikon gjithë këtë punë. Ndërko, duke pjekur dhallanikun, kemi bërë dhe gjithë recetat e tjera. Pra, edhe punët e tjera mund t'i baroni shumë shpejt. Jam një sekund t'a provojnë, si ka do kripa, zdo kripa, do... Një zotë e mërvesh, prit. Do shka pak krip, pak usfare krip. E vendosim. Pak usfare krip do. Kalojmë të bëjmë një përsërit e produkteve, deri sa atë sjellim edhe tepsin me dhallani, kemi edhe një 2-3 garushde këtu, plotë për plotë, për t'i pjekur, edhe për t'i shoqëruar me... Kraku është yni. Me djathin e rzenë, me djathin e bardhë. Këto ishin recetat për sot, do thoni ju ku e fillua? Te fillua me pikërisht me dhallanikun. Shohim produktet e dhallanikut, recetës së vjetër të traditës, një lloj nostalgjie. Dhallanik me shtresa. Përdorëm 500 gram miell gruri, 500 ml kos, 500 ml ujë. 2 filxhan kafeje vaj,
100 gram djath të thërmuar, një kokër ves, një kubik gjall pingrir, një luk çaj sod, një luk kafeje krip, një luk kafeje sheqer, pak piper të zi. Kalojmë tek receta tjetër e biskotave, që janë vetëm pak përbërës për përgatitjen e saj. Biskotat janë gati, por edhe mund t'i keni gatuar vetë. Biskota me sherbet, për cilën ju duhet një pako biskota, zgjithni ato të trashat, atë kemi thënë disa herë këtë, afu. Ose mund t'i përgatisni vetë, ose mund t'i merrni të gatshme, 6 lugëgjelle gjalp, 1 kg sheqer dhe 1 litër ujë. Bëhet fjalë për një sasi të madhe biskotash, për një tepsi të madhe, ne zgjodhëm pak prej tyre. Dikur gatueshin kështu, me sherbet, ato zbuten, marrin aromën e gjalpit, po ashtu edhe ëmbëlsohen nga sherbeti, tham për ato tjera, sepse ato nuk kanë sheqer, janë kështu si të fata. I shtojmë edhe pak sherbet sipër. Dhe kalojmë tek receta e specave, speca të skuqur, gati për t'i konservuar dhe për t'i vendosur në një kavanoz, kryesisht në qelë që rinë mirë ato, për t'i konsumuar për disa ditë. Mund të zgjidhni jeshilet apo edhe specat e kuq. Jemi me 1 kg speca, 2 filxhan kafeje vaj, 4-5 thelpinj hudhër, 2 lug uthu, majdanoz i grirë dhe krip. I keni skuqur, qoftë kështu siç janë, qoftë në shirita. E rëndësishme është që ti gatuani, ti sillni dhe kanë një shije perfekte. Qoftë edhe me një copë djathi dhe janë një vakt i lehtë, i shishëm, plotësues, bashkë edhe me sallatën. Djathin e ke atje, të gjitha i ke. Për të bërë ke, gatshën e ke, specat po. Gjithat mirat i kemi, gjitha të mirat. Si edhe një herë ta mbushim tepsin me brumin ton edhe mbyllim gatimin. Edhe receta e lakrës, të cilën e përsëritëm disa herë, shtuam sot. Një sekond, shtesa jone sot më ishte shega. Prit. Nga lakra, nga sallata, do të kemi mundësi që këto ditë deri në fund të këtij muaji të mbizotërojnë sallatat shoqëruese. Çfarë do të ketë në tryezat tuaja festive. Kështu që sallata do të jetë patjetër prezant, sallata e stinës, me sheg, me portokall, me limona, me lakra, me karrota. Mos harroni që gjalpi duhet të jetë i ngrirë dhe erzendi. Më dy herë të fundit si lyva unë më gjatë. E pash, prandaj edhe nuk u ndjeva. Jo, po ti më kshe thënë se arrova, pra çdo petë që piqet duhet të lyhet të shkëlqej me sepse ajo, ky proces bëna të shkëputjen, që është ta mamë si puna e flisë. Unë në fakt, e di që jam duke kërkuar. Qa jemi? Ja, thjesht duke kërkuar për kokrat e shegës dhe e gjeta. Dhe në momentin që ne flasim dhe prekim një produkt, gjithmonë do të dim dhe qëfar po hamë, qëfar po konsumojmë dhe pse po e sjellim. Jo vetëm për shije ngjyrat dhe aromat e tyre, por edhe për vlerat. Me që se folëm për shegën, do të kemi mundësi që kur Albana të na sjellë një recetë, ne kemi boll informacione shumë të vlefshme për konsumimin e shegës dhe për vlerat e saj në organizëm. Duke qenë se është dhe fruti i stinës, do të kemi mundësi që herën tjetër, nesër do ta kesh. Nesër e kemi? Po. Okej, do të flasim për shegën. Ja, o, bëjmë televizion këtu. E disa antistres është kjo, tek sa e shef të mbushet gjithë si përfaqja. Është shumë lehtë. E vendosim edhe të fundit dhe do t'i gjeni të servirura dhe me mënyrën e përgatitjes, edhe me foton përkatëse, të përfunduara në kanalin tonë në YouTube. Vazhdoni, na vizitoni në kanalin tonë në YouTube dhe na bëni subscribe. Ne do të shkëputemi nga kuzhina, të lumshin duar. Vazhdoni. Tema e sotme në Bima dhe Shëndeti, do t'jemi pas pak me doktor Ylli Merja, do t'jetë e fokusuar tek infekcionet dhe gurët në tëmë, si t'i trajtojmë me metoda naturale, pa ndërhyrje kirurgjikale, dhe pas e kemi sigurisht edhe përshkrimin e astrologut Jurgo Pulla, përsa i takon kësa jave, javës e partë të djetorit. Në ndishtë një pas pak të takojmë i sërishtë.